ka vdekur në spital punëtor i bashkisë Elbasanit, i cili u rrezuan nga vinçi teksa po ndërtonte llampat elektrike të shtyllave të ndriçimit. Rreth orës 12:00 PM, 56 vjeç, punës i bashkisë Elbasan, gjatë punës mbi vinç për riparimin e llampave elektrike në shtyllat e ndriçimit në lagjen 5 Maji, dyshohet se për shkak të një defekti në vinç, u rrezua dhe u dërguan në spital, por nuk ia doli dot të shpëtonte, thuhet në njoftim.